Këtë javë, lider I shtëpisë Big Brother VIP Albania është zgjedhur Amos Zaharia. Ai duket se ka vendosur disa ligje të forta në shtëpi duke diskutuar me banorë të ndryshëm për tematika dhe çështje që I përkasin shtëpisë. Madje ai duket një nga banorët më të pjekur dhe bisedon për gjërat më interesante dhe të bukura të shtëpisë. Nuk e kemi parë deri më sot merret me thashë theme apo të komentoj lojën e gjithë secilit, por ajo çfarë nuk kishim parë deri më tani është se Amosi dukej I dehur. Ai është filmuar në orët e vona të natës ku duket se e ka kaluar paksa me pijen dhe këtë gjë e ka treguar qartësisht që nga mënyra se si qëndron, flet dhe bisedat që bën me banorët.